Flitej për unitet për tranzicion për zgjidhje të krizës, pra flitej për konceptin e kalimit të çështjeve që ne i kishim paraqitur në atë 15 pekësh. Më lejoni të them kështu edhe një herë, në këtë takim u bë e qartë edhe një herë nga përfaqësuesit e partive politike që nuk ka shumicë parlamentare, rrjedhimisht tani takon presidentës deri të mërkurën me datë 5 të përcaktoj se a ka shumicë apo nuk ka shumicë, pa dhe pretendime nga kryetari i lëvizjes vendendosjes pra pat pretendime edhe nga kryetari i lëvizjes vendendosjes se ndoshta duhet provuar edhe një herë, por shumica e partive politike që përbëjnë shumicën shqiptare, 52 deputet, ishin të qartë duke deklaruar se nuk ka shumicë. U diskutua për planin e rritjes dhe trajtimin e një faze kalimtare të buxhetit, jo këtë programin elektoral që prezentuan sot. Pra u fol për një mundësi të kapërcimit të vazhdimit të buxhetit vjetër, me qenë se kemi një krizë ligjore, por qëndrimi jonë është shumë i qartë, sa më herët që i caktojmë zgjedhjet, më herët bëhet qeveria e re, dhe më herët qeveria e re e bën buxhetin e ri të Republikës. Nuk ka shumë hapësirë ligjore për trajtuar çështje të kuvendit në një kohë kur për pak ditë duhet përcaktojmë datën e zgjedhjeve.